Mbetemi sërish tek e njëjta ngjarje, do të lidhemi direkt me gazetaren ton në Fier, Anila Sefon, për më shumë detaje. Anila, ku janë përqendruar kërkimet e policisë për gjetjen dhe kapjen e autorit të kësaj ngjarje? Momentalisht unë jam pozicionuar në rrugën e fshatit Hoxhare e Vjetër, e cila lidh këtë zonë dhe me fshatrat të tjera të Fierit. Këtu ka forca të shumta policore, forcat Renea, janë dy snajpera bashkë me uniformat e Reneas, është edhe Petrit Monika, babai i autorit të vrasjes së policit, i cili është duke bashkëpunuar dhe duke ndihmuar policinë e shtetit për kapjen e djalit të tij. Momentalisht sot ka nisur dhe kontrollet në banesa, pavarësisht se policia nuk dyshon se ai mund të jetë shehur në ato banesa ku janë bërë kontrollet, por megjithatë ata kanë arritur të futet të paktën në mbi 50 banesa ditën e sotme. Aksioni është intensifikuar sapo policia e shtetit ka kryer ceremoninë e nderimit të policit të vrarë, është zhvilluar dhe varrimi i tij dhe më pas ka filluar edhe kqyrja me droni një pjesë të territorit tjetër të Fierit, në kryesisht në përfshatra, pasi vazhdon dhe besohet që autori vrasjes së policit 28 vjeçar nuk është larguar nga Fieri, mund të jetë ende në rrethinat e tij. Madje pyeten dhe qytetarët, bizneset, dyqanet, pasi besohet që mund të dalë dhe të kërkojë ushqim. Nuk lë asnjë sipërfaqe tokë deri tani policia, duhet thënë që jemi në ditën e tretë të ngjarjes, por përsëri autori është në arratip. Pavarësisht të shpërblimit prej 30.000 euro që ka vendosur policia, asnjë informacion nuk ka ardhur nga qytetarët, me sa duket këta të fundit i trëmben historikut problematik të dy familjeve, ndaj nuk japin asnjë informacione. E qartë, Anila, faleminderit për të gjitha informacionet që përsollën në këtë komunikim të drejtë për...